Стоев на подиум. Зонја Дорика Хаджија, арсимтаре, е цила ндешет што дит ме проблеме да арсимит. Мброма të gjithve. Në fakt, kur isha aty poshtë, më bëja ca kërcime për të marrë sa vet jemi. E gjithmonë më dilte dikush më i gjatë për para, po qenë kemi kaq shumë. Qenë kemi kaq shumë. Dhe ne jemi kaq shumë. Ne do ta ngrejmë zërin, po. Dhe ne jemi kaq shumë për 1001 arsye. Se ne jemi populli që po ikim karvan, karvan me gishtat e ngulur në sytë njëri tjetrit për fajin tan. Për fajin tan. Matë madhin fajnë tanë. Kështu e ka klithikjen poetja Shkodrane Entela Tabaku. Ka klith ikjen tonë, se mjerimi ashtull këm kryq në shpiq shqiptare. Unë jam mësuese. E po ju them se herëve të fundit më ka qelluar që në orën e parë të mësimit, kur më duhet të interpretoj fishtën, poradecin, migjenin, naimin, ta ul zërin. Unë e ul zërin orën e parë të mësimit, se kam ndonjë nxënës aty në klasë që është me kokën e ullur mbi tavolinë dhe me sytë e mbyllur e nuk dua ta zgjoj. Nuk ka qenë disko, jo, as në celular gjithë natën. Ka qenë në punë, zysh, më falë zysh, kam punu gjithë natën. Dhe zysha e lë, se i duhet me shtu një racion në sofrën të shpia e vetë, në sofrën që s'po mundemi ta mbushim deri në fundin e muajit. Mjerimi ashtu ulkëm kryq. Mjerimi ashtu ulkëm kryq në sofra tona, në shpirtin ton që pëthahet për ikjeve. Edhe në ndërgjegje shqiptar, si duruam kaq shumë, si heshtëm kaq shumë, kaq gjatë, se ne e dim, ata që heshtin, ata që e mbajnë kokën ullur, vdesin sa herë që e bëjnë këta, e ata që flasin, ata që reagojnë, që protestojnë, ata që ecin me kokën lartë, vdesin vetëm një herë, e ne që jemi këtu, kemi vendosti në nështrojmi, vetëm vullnetit e të madhit Zotë për ditën e vdekjes, vetëm një herë, e ty mbilit i dalë, një herë dhe me dignitet. Ne jemi këtu, se kemi parë aq lojra që na janë bërë kurrizin tonë. Ne jemi këtu se nuk e duam skllavrimin. Është skllavrim modern ky joni. Dhe po e shohim s'pas ka armik më të egër të demokracisë se skllavrit e lumtur. Në për zyra, në për shkolla, edhe në ministri se dhe aty ka skllavër. Skllavër më të bindur se të tjerët madje. Por të gjitha këto kemi ardhur. Dhe kur shikoj nga fillimi dhe aty në fund, dhe them, Shqipëria ka shpirtra të lirë. Sepse shpirtra të lirë
sa do t'i mbyllësh, e gjej një dritare për të dalë, për të folë, për të pa diellin e qiellin. O Zot, o Zot, sa frike pas kanë pas Sali Berishën. Po bëjnë gjithë shka për t'a mbyllë, për t'i ndalë gojen. Në fakt, si që dim ne, e din edhe ata, që Berisha sot është shembulli që s'nje mosh i rezistencës për liri dhe për demokraci. Të nderuar shqiptar, po ju drejtojmë ju, të gjithve ju, që jeni antar të partisë më të madhe, të asaj partije që ka një emër të shenjtë, e quhet ADHE, e quhet Shqipëri, e s'ka asnjë ngjyrë tjetër përpos ngjyrave të flamurit. Të gjithë ne e dimë që Shqipëria sot është një udhkryq. Është një udhkryq zezan. Ka një parull të shkruar atje lartë, dhe që e shikon gjithë bota. E shikon bota jashtë nesh. Aty shkruan Shqipëria buzeqesh. E në fakt, shqiptarët janë poshtë asaj tabele. Shqiptarët janë te ai udhkryqi, tek i cili nuk po gjejnë rrugë zgjidhje. E ne kemi parë se s'mundëm as të numrojmë lulet e pranverës, as të numrojmë gjethet e rënat të djeshtës. Mjerisht, ne numruam vdekjet. Ne po vazhdojmë të numrojmë vdekjet në këto spitalet tona që na marrin shpirtin, që na marrin jetën dhe kuletën. Propaganda vazhdon. Sot, teksa po ju shoh të gjithve, po shoh dhe këta që na rrethojnë, dhe këta janë shqiptarët me uniformë. Të nderuar bi motra, vlezër, prindër, keni një detyrë të shenjtë, të mbroni të mirën nga e keqja, e kur më ndarë se sot nuk ka qenë e mira nga e keqja, ndaj hidheni hapin, guxoni dhe dilni këtej, se fati u takon guximtarve. Dhe atë kapelen 300 euro shë mos lejoni që t'ju ndalë arsyen, se ju keni nevoj për atë ditën e pushimit, për të ndet me prindin që ndoshta s'do t'a gjesh, me fëmijën që do të rritet e do të thot, babë, du me ik, ndaj le të mblidhemi të gjithë, ndaj të gjithë le të korkojmë, sepse ne nuk duam që për hirtë kalpsinave djetra që korkojnë shetnim, të zhytemi prap në pelgun e mjerimit, të këndojmë prap kangët e trishtimit, kangët monotone pa shpirt të sklavnis. Ne s'duam të jemi një thumb në trut e njerëzisë.